Mendoj që mund të ketë pasur presion, fund-fundit është një individ i vetëm. Presion nga kush? Nga të gjitha palët, mund të ketë pasur presion, është presioni që nga i gazetave, që nga i PS-s, i PD-s, i gjitha palëve që gjenë njëri, do më thënë dhe vëngishtin, është brënda vorbulës, ka disa muaj që është brënda vorbulës. Tania duhet të gëzojnë pozit dhe opozit. Unë besoj që në qovë se Tahiri, duke ndjekur legendën dhe përtiqme, do të arrestohet, atëre kjo nuk është për të, nuk ka pse të gëzoj opozitën së ashtu, për jemi përbalë një rendi, gjerash, dhe në fillimin e vetingut, i cili do fillon si duket nga PS-ja, dhe ne duhet vetë mendojmë se cila është radha e më pastajme e prerjes kokave. Do e vetingut do të prerjes kokat e mëdhatë politikës, kemi thënë dikur, që se kjo fillon nga PS-ja, do e bëhet gati PD-ja dhe LSI-ja. Ne nuk e dimë regullën që kanë vënë elefantët e mëdhej, se në përgjithsi në Evropë nuk hynë si e elefantin në dyqanë qelqyrinave, por kujdesen që prerjet e kokave gjithsesi pa i rëshqitur gjykatës, t'i bëjnë në mënyrë tillë që të mos tundin ekuilibrin e vendit ku ata janë.